blokuar autostrada, lushnjë e fjerë. Mbi 10 ton qumsh janë derdhur tani në rreth rrotullimin e Savrës. Qumshi i grumulluar nga fermerët për një javë po derdhet sot këtuja. Pasi fabrikat kanë zgjedhur qumshin sër përpara qumshit blegtorëve shqiptar. Kam shumë vlera i Serbisë, ai që vjen nga Serbia është më i mirë.